Nuk e di pse kam kaq të vështirë, nuk e di pse kam kaq të vështirë kur bëhet fjalë për koleg, për njerëz me të cilët un kam punuar. Ai është një djalë shumë karizmatik, aktor në profesion, por doni ju që çdo ditë në ekranin e Top Channel na bën të gjithëve të ndihemi si në shtëpinë tonë. Kush është oni ju? Alban Musa! I wanna give you a million things, cause isn't love what it's all about. Tani, unë e di që kjo është një program që qare të Leonard Uzi. Dhe ka marrë masat. Po kjo të të vu. Dhe thash, më mirë. Ha, më mirë. Mirë. Ashtu, o. Ja, hi se kohë. Me letër i gjenike nuk gjenë do të përshumë pecetat të tjere. Po ne, kemi përdojrë dhe në kushin, një i kohë tjetë të shumë mirë. Kjo na u gjëmë, kjo është më sigur të fillojme dhe imbajmë lotët që tani. Po pse qartë, po pse qartë. Qiko, më përqeve shumë që herë dhe kështu dhe në këtë mënyrë se më rritheve dëshirën për të të parë në skenën në teatër përshumë. Të mungon, të mungon? Her pasere, po me her pasere. Këshion më shumë, moderimin në televizion apo aktrimin edhe të qenit para publikut në teatër? Janë të dyja të ndryshme, sepse në teatër ti e ke publikun shumë pranë dhe fut në brendësi të gjitha sajtë parti jetë të atje në televizion. Ha, më bëj serios tani. Nuk po, prit, prit. Ndërkohë të televizioni, pastaj është tjetër gjë. Janë dy dashuri të cilat nuk bashkohen. Vërtet janë të dyja në komunikim me publikun, po janë të ndryshme. Shiko, ta iqim të selam, na, ullu tani re ato dhe ndjekim klipin për ty. Djaloshi Tropojan që ka shpirtin e një artisti, edhe pse e shohim si një moderator, Alban Musa u rikthye në shtëpi, e ku ka më ngrohtë se sa në shtëpinë tonë, në Top Channel, aty ku më ngjeset nisim plot mbarësi. Ne kam vënë qëllim vetes që Julkën do ta shëndosh këtë sezon. Domethënë, s'mund të jem vetëm unë i shëndosh në këtë program. Ai të bën për vete me gjithçka, me humorin, aktrimin në teatr. Po nuk do të avashtim i sa çfarë. Ha, të lutem se më duhet. Peshën e fjalës dhe ndjeshmërinë kur bëhet fjalë për familjen. Fjalë vërtet, po. Kështu. Jo, e thash, ka rëndësi gjithçka çfarë them, po më mori, po të shtiva. Është fjalë vërtet. Është fjalë vërtet. Kush është pika e tij e dobët? Ku e gjen ai forcën për të mos u dorëzuar, po për të zgjuar aq herët në mëngjes? Oh, do jem non-stop këtu. Gjatë gjithë kohës për sezonin e ardhshëm. Kështu që me çukitje pak më telefonit. Alban Musa vjen sot në Seluan Topi për të pathënat e jetës së tij për te ekranit. Las Vegas. Las Vegas. Qendron në Las Vegas. Vegas. Nuk ka. Shërbet tona janë tona. S'ka nevojë ti marrë vesh askush. O, faleminderit shumë, shumë i bukur. Shumë i bukur, vërtet. Të gjithë klipet tona janë shumë të bukura. Jo, ai di, po vlerësoj çik më shumë timin, lejohet. Patjetër, patjetër. Po tregon pak egoist. Ti ke lindur vërtet në Tropoj? Po, po. Je i sigurt? Jam 100% i sigurt. Okej, okay, të pyes nga që janë dy njerëz që në fakt thon krejt të kundërtën, megjithatë mbase deri në fund të intervistës mund ta ballafaqojmë. Po, po, janë dy njerëz që mendojnë që në fakt ti nuk e lindur në Tropoj. Po, ku? Gjithsesi, Do jo, po mama, po geografikisht ku pas kam lindur, që se di kam. Do ta zbulosh deri në fund të intervistës. Ke qëndruar aty deri në moshën 18 vjeç, si e mban mend fëmirin tënde? Shiko tani, po deri në 18 vjeç, unë kur kam mbaruar shkollën e mesme, jam transferuar pastaj këtu në Tiranë në Akademinë e Arteve, kam filluar studimet në Akademinë e Arteve. Fëmiria ime ka qenë një fëmijë shumë e bukur, me thënë të drejtën, gjë që se kanë fëmijët tanë edhe këta, tat brezi generata Z siç quhet ndryshe, sepse ne gjenim kënaqësi mbi gjëra shumë bazike, shumë të vogla. Unë mbaj mend veten duke luajtur kështu me gur, me nuk kishim nga këto saltanete të mëdha që kanë tani. Kështu që në përgjithësi, pavarësisht që kanë qenë vitet vështira, sepse i bie domethënë më ka zënë ajo 97, 98 etj etj, kanë qenë vite vërtet të vështira, por ama jemi gëzuar asaj çfarë ne kemi patur. Dhe kur rritesh në provincë, pra në qytet të vogël dhe njihesh me të gjithë dhe komuniteti le ta themi është shumë i afërt me njëri tjetrin, rritesh shumë mirë, kam përshtypjen unë. Ja tek është Albani i vogël? Po, 2 vjeç jam. Po pse me nerva më? Po nuk e kuptoj pse me nerva. Nuk e di, me sa duket si kam dash fotot aso kohë. Babai gjeolog, nëna infermiere, ju tre fëmijë apo jo? Po. Ti më i vogli, më i llastuari. Sugari i themin nga anët tona. Sugari. Po. Vjen derivon nga sugar. Ja, ku është sugari? Ue, po këto ku keni gjetur ju?
E... What, mershme? Atëherë, të ma pagua që Jona Rusi. Ma sill një letërën, kuela. Shikoj, atëherë, kjo është një kushëri imi. Jo, është një kushëri, po, nuk është vllaj, nuk ka problem. Është ime më, aty, e cila nuk ron më. Është ime motor, i matë, dhe unë, një top që i vogël atje. Këtë nuk e dija që e kisha asun këtë foto me thënë të drejtë, nuk e di ku e keni marë. Nuk e di, por gjithsesi do ta zbuloj pastaj. Më vjen më ngjall nostalgji sepse të gjithë kemi ndryshuar shumë. Sigurisht kur është Timat tani, që sigurisht Bosha ka bërë të vetën edhe e ka transformuar, më emocionon ma pa Borger Jona Rusi dhe ime motor që ka ndryshuar, pastaj edhe ime më që nuk ron më. Edhe po që pas ka marr malli shumë për ta parë se ndonjëherë na merr rrjedha edhe nuk ndalemi në ato fotografi të cilat ne i kemi, na merr rrjedha ritmi i ditës edhe realisht bravo të qoftë. I kthehesh kujtimeve fotot me mamin? I kthehem. Ne kemi edhe foto të tjera besoj. Ashtu? Po. Sill më një letrën. Ja tek je këtu, prap. Okej. Okay. Jam pak më i madh, jam diku tek para adoleshenca me timat me timë më. Shiko, unë kam qenë shumë i lidhur me timë më, shumë i lidhur. Zidjali i vogël i cili ka qëndruar gjithmonë me të, kam qenë me të deri në momentet e fundit të jetës, madje edhe për cjelljen, le ta themi tek salla e operacionit. Wow, kam qenë shumë i lidhur, kam qenë jashtëzakonisht shumë i lidhur me të, dhe kam qëndruar një farë kuptimi për ta. Nuk kam pranuar të iki, asnjëherë nga ky vend, që her pas here edhe më ka tunduar, me thënë të drejtën, më ka shtyrë për t'u larguar. Po rrodhën gjërat shumë ndryshe nga ajo çfarë un prisja e mendoja e ka qenë një jetë e bukur e mbushur me emocione të mira të këqija, se edhe emocionet e këqija të rrisin, të pjekin dhe të bëjnë të kuptosh, ta shikosh ndryshe jetën. Shiko, un jam shumë sensitiv ndaj mamit. Besoj gjithë jemi, nuk ka njerëz që s'është sensitiv ndaj nënës, por kam patur një raport realisht shumë veçantë me të dhe mund të quhem lehtësisht edhe e pranoj me bindje të plot që kam qenë çun mami. Kam qenë totalisht çun mami. I përgdhëlur i përgdhëlur dhe çun mami, domethënë. Interesante. Më zure matë dhe mua nuk më pëlqen kur më zonë matë. kam ndryshuar, apo jo? A, kam ndryshuar shumë. Shumë kam ndryshuar. Nuk do më bësh të qaj. Unë po të lë që ti të na tregosh kujtimet e tua. Jo, po çmallem. Dhe në fakt, ti erdhe këtu në Tiranë me ëndrat të mëdha, nisë akademinë, nisë të aktrosh, të bëja atë që doje, po... Pikërisht, në ato vite ndodhe dhe, le të themi, momentet e vështira. Po. Sëmundja e mamit. Po. 2009, apo jo? Po. 2009, ajo ka ndruar jetë më pas në 2010-ën, po atër filluan problemet me të. Nuk ka qenë e lehtë, se unë mbaj mend që me timat, shumë edhe me timat, se edhe imat është ka qëndruar pranë saj çdo moment. Edhe punoja, bëja shfaqje, bëja komedi, duhet të mbaje emocionet e tua reale, ndërkohë që dilej në skenë dhe performoje për të bërë të tjerë të qeshin, gjë të cilën e kam bërë pothuajse gjatë gjithë jetës time pavarësisht se çfarë un kam ndier. Dhe më pas mbaroje shfaqjen ose mbaroje provat, hipje makinës, shkoje në spital dhe qëndroje aty. Dhe ndroheshi merr pas here i mat rrinte tek dhoma ku ishte mami shtruar, pastaj ndroheshim, shkonte në makinë, un shkoja, pra kam fjetur her pas here në makinë për të qëndruar aty pranë në spital. Vetëm për t'i qëndruar, që të mos ndihej vetëm, të mos ndihej, nuk është ndjerë, për këtë jam shumë krenar, se është ndjerë rasti moment vetëm, po doja që të mos ndihej asnjëherë vetëm të ishim aty për të. Askush nuk e mendon të keqen, kur jenë spital, të gjithë mendonim që doja dilte, do ishte prap me ne, fati e deshi nuk e përballoj dot, por mendoj që ne kemi bërë të pa munduren për të qëndruar afër asaj, për të qenë pranë nënës tonë, e cila
me thënë të drejtën, ka qenë shtylla e shtëpisë tonë. Ka qenë një shtyllë e cila na ka mbledhur. Një shtyllë e cila na ka mbajtur të gjithë vepran, që kujdesej për të gjithë, pavarësisht që dy fëmijët e tjerë i kishte jashtë gjithmonë, mendonte edhe për ata që kishin ndërtuar jetën e tyre, domethënë edhe motra edhe vllai, se okay, unë nuk diskutoj që isha këtu. Dhe sikon, nuk është mirë, unë them nuk është mirë ti përmendesh këto gjëra sepse janë gjëra të cilat ti ke bërë, i ke bërë se i ke ndier, nuk e ke bërë sepse ti ke qenë i detyruar. Të shkoje të rri aty nuk ka qenë lehtë. Nuk ka qenë lehtë, nuk është lehtë për askënd që ka njerëz në spital që janë me probleme të cilat edhe mund të rrezikojnë jetën. Por duhet bësh i fortë. Dhe sa herë kemi qarë jashtë derës dhomës dhe i fshinim lotët dhe futeshim brenda duke busieshur. Që të mos ju shihte. Po. Dhe ajo e bënte shpesh këtë. Ajo ka qenë një femër shumë e fortë, një grua shumë e fortë, një grua gur shkëmb, e cila nuk ka pas një jetë të lehtë edhe për shkak të sëmundjes, por gjithmonë është munduar të rrezatoj mirësi, të rrezatoj busieshje, të mos na vinte ne fëmijëve në një pozicion, pra të mos mërziteshim praktikisht. Çka e reflekton dhe ti sot? jemi jemi rritur e jemi mësuar të vendosim një koracë të fortë sipër. Jemi mësuar të vendosim një, nuk po them pasat, se pasata është shumë e shumtuar, po të mbajmë për vete emocionet tona, dhe të themi gjërat, domethënë të kemi gjërat për publikun, për njerëzit që na shohin ashtu siç ne do donim të na shohin. Na shihnin, na shohin. Shkrepe. Mbushën mua sot me lotë, ndërsa ti flet, kështu që nuk ka asgjë të keqe, nuk ka gjë më të bukur se të flasësh për prindin, sidomos kur nuk e kemë. Absolutisht, dashuri e madhe. Ajo më ka mësuar të jem prind. Ajo më ka mësuar edhe i mat. Pse ti ishe shumë i ri? Kur ajo u largua, thes, nga kjo jetë. Un kam qenë 26 vjeç. Domethënë ajo bën 12 vite që është larguar. Pak a shumë kështu i bie, po? Jo, me qemi tek familja, unë e di që ndërkaq nuk ndahen vëllezërit e motrat, padyshim, dashuria është e njëjtë. Ama ti motrën e ke pikë të dobët, të karritur. Po. Ë? Po. Ai mam ka rritur. Mami punonte me turne. Mami punonte 3 turne infermiere, ka qenë në spitalin e qytetit dhe ime motër ja. Këtu jam 5 vjeç në qytetin tim të lindjes me ti me motër. Më ka rritur. Ka qenë 14 vjeç kur kam lindur unë. Dhe mbaronte shkollën, vinte në shtëpi, më mbante mua dhe bënte mësimet. Madje më tregon her pas here, nga që un jam rrit në djep, ne brezuin jemi rrit në djep edhe mu bë aq fiksim thoshte pjesa e tundjes së djepit kur lexoja sa kur lexoja dhe kur sishe ti aty realisht lexoja duke tundur këmbën edhe pse s'po përkundja sepse ishte bërë shumë instinktive. Ajo ka ndikuar shumë për ty. Ka ndikuar për njeriu që jam, ka ndikuar shumë për mënyrën se si jam rritur. Edhe ajo ka një rol shumë të madh për fëmirin time, mënyrën se si unë jam rritur, për fëmirin time të lumtur. Ajo iku në Angli dhe për gati 7-8 vjetë, ti ke qenë 10 vjetë kur iku në Angli. Nuk jeni parë, nuk jeni dëgjuar. E mbajnë mend atë ritakimin tuaj, pas kaq vitesh? Jo, pa tjetër. Këto janë etapat cilat ne nuk harrohen në jetë, domethënë. Kur kishte 8 vite pa u parë, edhe mami nuk e kishte parë, sepse atëherë nuk kishin të telefonat, nuk kishte kamera, budalliqe, etj. Kishim thjesht telefon me mulli siç ka qenë dikur dhe ka qenë shumë shumë emocionues rikthimi i saj. Por më kujtohet kur më pati thënë që i çua një foto timen pas disa vitesh. Dhe nuk më ka njohur në foto, sepse unë kisha ndryshuar shumë. Kisha ndryshuar shumë, isha bururuar, le ta themi. Edhe nuk më ka njohur. Është njeriu, domethënë është njeriu shumë i rëndësishëm për mua. Ka marr malli, besoj. Patjetër, megjithëse vjen. Vjen her pas here, takohemi. Shikoj se ja këtu. Alma ndërkaq pretendon në fakt që është përveç se motra jote, ka merita dhe si menaxherja jote e parë. Të paktën po, kështu thot. Po. Na ka dërguar një letër për ty. Seriozisht e ke? Hello Bani, thot. Se natyrisht flet pak anglisht. Oh. E di që je i surprizuar
sepse nuk më prisje që të flisja për ty. Nuk flet ajo. Ti e di që gjithmonë kam qëndruar pas kamerave, kur ishim të vegjël organizonim ato shfaqet, si dikush kaq i kundërt me ty që zgjidhja prapa skenën. Sot ndi shumë emocion që të flas për ty. Që nga dita kur ti erdhe në jetën tonë, u bërë qendra e gjithë universit ku jetonim. Ishe gjithmonë njeriu me aftësinë dhe intuitën për të qenë në qendër të vëmendjes. Talenti i yt ishte lehtësisht i dallueshëm që në moshë të vogël. Bani ti isha i fëmia që kisha aftësi për të interpretuar me natyrshmëri pjesë të ndryshme filmash, të recitoje, të aktroje pa hezitim para familjes, në lagje, para fëmijëve të tjerë, të cilët brohorisnin me shumë entuziazëm. Ndodhte shumë herë që si rezultat i shfaqjeve të tua të merrja ato pak lekë, të shpenzoje për akullore dhe unë përpiqesha të luaja aq e vogël rolin e një menaxhereje. Vetëm 13 vjeçë u bëra menaxherja jote e parë. Vitet kalonin, unë dhe ti rriteshim së bashku, ti me mua dhe unë me ty. Ti u bëre pjestari më i ri i ditëlindjeve në festat e klasës time. Të njinin të gjithë. Pikërisht këto kujtime i mora me vete, kur u largova dhe u shkëputa nga ty. Atë periudhë ishe vetëm 10 vjeç dhe na u deshëm plot 7 vite që takoheshim sërish. Më mungon shumë, ndaj përpiqem të vi për të zëvendësuar disi ato vite mungesë në jetën tënde. Dua të them që jam shumë krenare për ty, Bani. Ti ja dole, e bëre ëndrën tënde realitet, u bëre babai që ti dëshiroje të ishe dhe njeriu që më frymëzon çdo ditë. Je krenaria ime, të dua shumë. Edhe kishin vënë bast bashkë, që nuk do më bëje... Shiko. Është shumë e rëndësishme. Është njëri shumë i rëndësishme njëtën time. Është shumë e rëndësishme. Dhe fjale që thot ajo realisht janë fjale... është e vërtet ajo që ka thonë, se më ka menaxhuar që në fillim. Shumë më trajtonte. Po janë fjalë vërtet shumë domethënse për mua, që më frymëzon jashtëzakonisht shumë, edhe më bën të ndihem shumë mirë. Faleminderit. Faleminderit tani. Asaj po e po. Do ja them faleminderit pastaj, që ta marr telefon, që ta bëj. Dhe nuk është e vërtet që ajo s'del kur në kamera. A më ma, a shi e pas. Seriozisht e ke. Jo. Hi, Bani. Surprise! E di që nuk e pret të video mesazh nga unë, por ti e di që më pëlqejnë surprizat. Jam motra më e lumtur në botë që ka një vëlla si ti. Jam krenare për të gjitha ato që ke arritur deri më tani. Të dua shumë. Përshëndetje Daja, jena shumë proud of you. We miss you and we can't wait to see you in the summer. Të dua shumë. Hello Daja, a i mirë që s'dukesh. Ti e Daja më i mirë në botë edhe ti e shumë funny. Të dua shumë. Mirë pashëm edhe thërë me këtë marohet. Tani, bravo të qoftë. Mos e do ato letrën që solle. Po prapë, se ma hoqët. Unë... Tani... Qa të them? Shiko, nipa dhe mbesat e mi... U kuptua, nuk ka nevoj për prezentim. Janë dashuri, i dua pa fund të ata, edhe ti me motore cila nuk paradel, jo nuk paradel, nuk e mbaj mund të këtë dalë ndo njerë. Më dhe në shtera parë, bravo, qoftë që e ke bindur për të dalë. Me që jemi të nuk paradel ndo njerë, mund të të bëj një pyetje shumë sinqertë? Ti, edhe në Instagram dhe në rrjetet sociale, e shoh që del shpesh foto me gozën, po pothuaj se kur me anisën, shumë rrall. Që të më fusesh në sherë. Mos je pak gjelozë, po? Po jo, më nuk jam fare gjelozë. Me edhe me gozën nuk i nxjerë shumë pak foto dhe jo totalisht të dukshme në fytyrës. Si një urti me anisën? Hu, kjo është histori më vete tani. Kjo është Mila, njërë dashuria ime më e madhe. Unë për këtë rroj. Rroj për këtë. Për këtë rroj. Pasi ka lindur kjo, mua më ka ndryshuar që të gjitha dhe qëllimi më i madh që unë kam në jetë është të jem një baba i mirë për atë dhe asgjë tjetër. Nuk më intereson. Asgjë.
Historia e njohjes me Anisën është e veçantë. Ti njeh në një dasëm apo jo? Është e veçantë. Në dasëm, në një, se s'ka qenë mirë fillta si dasëm, po ka qenë një ceremoni. Një ceremoni. Pasi ime më ndrojet, i mat, shumë vite më vonë. Jo shumë vite më vonë, po disa vite më vonë vendosi të rimartohet. Sigurisht, duke na pyetur dhe ne fëmijëve dhe padyshim secili ka të drejtën e jetës sepse babi ishte i ri. Kur ndroi mami ka ndruar jetë në moshë shumë të re, 56 vjeç. Mm-hmm. Edhe i mat ishte vërtet i ri. Edhe normalisht ishte mund të pyes ishte e vështirë ta shihe për krah një gruaje tjetër? Është e vështirë. Është e vështirë ta pranosh faktin që jo që dikush do i zë vendin nënës tënde, se sigurisht secili ka vendin e vet, po është pak jo e vështirë se dua të jem edhe shumë i sinqert. Jo e vështirë, po është ndryshe. Është një ndjesi të cilën ti nuk e kupton a je, domethënë, apo ndodh vërtet apo është një gjë që mbas edhe nuk po ndodh. Domethënë është pak pozicion i vështirë. Pozicion shumë i vështirë, sidomos kur je adult, se unë isha dha adult, edhe motra dhe vllai ishin adult. Dhe i ma atë u martua me këtë zonjë shumë të respektuar për cilën ne kemi jashtëzakonisht shumë respekt dhe e duam shumë, asë nuk diskutohet kjo. Dhe jo, pa tjetër, se fjala njërë, me thëmë të drejtën është fjale ashpër në konotacionin shqiptar. Mm. Është fjale cila nuk e di pse i jepet kjo lloj konotacionin, sikur e largon. Po jo të gjitha janë ashtu. Realisht jo të gjitha janë ashtu. Dhe në ditën që është ka bërë ceremoninë, unë jam njohur me Anisën, sepse Anisa, ime shoqe, është vajza e motrës, pra mbesa, ka teze. Po, mbesa njerëkës tënde. Është mbesa njerëkës time. Kështu që dhe jemi njohur aty. Në ceremoninë, po themi, e bashkimit të babait, se nuk po e quaj dasëm, po, martesore, ti njohe bashkëshorten tënde të jetës. Po. Wow. Shpesoj të jetës, ashtë se si djetë. Se bëshaka. Ore, si jetë ashtë gjatë, ore. Po tani seriosisht. Po. Jenë do pak gjeloze apo jo? Se s'ka mundësi që t'ja nisën shumë pak. Asë në intervista unë s'maj mëndë kur t'a kesh prezentuar. Nuk dhe Anisa, nuk ka qef. Nuk ka qef? Nuk ka qef, nuk e do kamrën. Anisa, të lutem, nëse po në ndjek në këto momente, a mund të vishë të thuash fjallën tënde? Ke qef ti të dalësh apo jo në intervist? Se Albani pretendon që ti nuk e dëshirë të dalësh në intervist. Ka dhe në video mesaje dhe Anisa? Gata. Jo më jo, i bëra thirrje Anisës. Aha, të nako variantin e vetë të Anisës, si thua ti? Nuk para, nuk... Faleminderit e dashur! Ua, sa ke një shtarë pas keni qënë, mure? A mund t'i bësh pak dëmën bashkëshorë të së? Pritër, ja të t'i qënë pak dëmën. Nga marë vëmën janë mila, Daniel. Hajde, shvjet. Hajde. Përshëndetje. Nuse si jeni. Ne bëjmë shumë shaka me njëri tjetër. Ne jemi qështë të bëjmë shumë shaka. Bravo të qoftë Erjona Rusi, do marr hak në mos të këtë jetë në jetë tjetër. Vetëm kaq më thuaj, është intervista më e bukur që ke bërë ndonjëherë në televizion? Faleminderit. Absolutisht po. Është më e bukur edhe më e papritura. Po të fletet Erjona babush. Ka problem, mirë se erdhe Mila. Je bërë shumë e bukur zemër. Je bërë shumë e bukur. Se që toni ju ne u takuam të grimi, edhe më tha Mila, prita se do regulojmë dhe do bëjmë shumë e bukur, dhe në fakt je bërë shumë e bukur. Ti je gja, je bukur. Anisa, faleminderit, tani të lutem të sjarojmë, është gjeloze apo jo? Se unë nuk të shoj gjukundi në për televizion të. Ah, si kam unë si, kjo ka dal para kamra dhe nuk e kuptoj dhe bëthënë. Kjo nuk del para kamra dhe asjerë. Sa heri jam lutur dhe i kam thënë. Nuk shko, s'ke faj se është shumë e bukur. Edhe ti ishte pak gjelozë, s'ke faj. Faleminderit, po realisht bani nuk është fare gjelozë. Nuk është gjelozë. Po, është thjesht kompleksiteti im për dalë para kamerave dhe tani nuk e di. Unë po habitem, do më thënë, po habitem. Shiko, nuk do të ngacmoj shumë, por ama t'ja them publikut se kam folur goxha gjatë me Anisën. Nuk e keni idenë sa humor ka Anisa. U habita fare. Nuk do nuk e imaginoj që bëhet në shtëpinë tuaj me humor, me batuta. Qeshim shumë. A, bëjnë galat mami me babin, bëjnë? Po kështu për t'u zënë zije në njerë? Mhm. Zijevi me, dhe të zijevi. Mos i tuaj të këtëra.
Edhe zihem, edhe zihem. Dhe kush fiton kur ata zihen? Kush fiton? Babi? Normal. Jo, është lëshon rrugë shumë, Anisa, sepse unë kam ato 5 minutat e mi. Unë jam peshore, normalisht, binjak peshore. Ti e më diplomatike, më qetë. Jo, është më qetë, më balancon, me thëmë të drejtën, se unë kam nga këto, i përjetoj gjërat më shumë, kam edhe shpërthime më të mëdhaja emocionale, ku di unë pse, dhe Anisa më balancon, më qetëson, me thëmë të drejtën. Thjesht ka të 5 minutin, por unë ja di, kështu që nuk i fry më shumë zjarë. Shiko, Anis, të betohem, nuk isha ndër mëndë të abëja këtë pyetje. Por, dia par dje, ndërsa bisedonim aty të koridori ku takohem i zakonisht me Albanin, më thot, më pas ka marrë malli për beba, më duke se pa një foto bebash, të betohem e tha. Shtu që... Inshallah është viti që ta nisim një beb të dytë. Si që të mund, furra ka në dorë. Por është diçka që e doni. Të dy. Po, shiko, po, pa tjetër. Të tre, madje. Po, Mila? Mila është që kështë... Jo, Mila nuk do. Mila, pse s'do ti? Nga që unë jam preferuar a jote. Do tjetë gjithmonë e preferuar a ime. Nuk më ndanë, nuk më ndanë. Në që përde për gjelozin ti... Okej, ti e vetëm babi saj dhe jaskuj tjetër. Jaskuj tjetër. E që da të ju auroj nëse e dëshironi, se jo ta shtoni familjen. Ti smet. Një gjithë të fundit për Anisën, ti jenë do pak gjeloze për partneret televizive të ti? Për shëmbull, ka patur një Eriona Rusi të ti. Për Julkëna, nuk e ti, për Anjezëna. Anjeza Majën, e qëmë tjera. Jo, unë për gjithësi nuk jam gjeloze. Nuk jenë gjeloze. Jo, nuk e kam vetë në karakter zoti. Me gjitha të, sa provokimi i kam bërë, po themi në... Kur me? Jo, da një. Qështë i kam gjëllë? Ja, së lëtë plasët. Normalë, së mundi profesionale, së kemi të bëjtë. Jam unë sot eftuara. Ah, okej, po, e të ri. Kur kemi qënë në periudën e dashurisë, të bëja ta provokime. Sa u sigurove. Sa u sigurove, dhe në fakt neve kemi ndërtuar marrëdhënien në bazë të besimit. Kemi qënë si shok në radhë parë. Atë marrëdhënie mburë grua, nuk është se... Jeni akoma shumë shok të mirë. Jemi shok, ne jemi shok. Në bazë të asajt është, dhe me thënë, zidhim dhe problemet më të vogla, sepse aty njësë gjithë shka. Kur zidhë problemin më të vogël, dhe marrëdhënia është më konsoliduar. Do më përqende shumë të vazhdoni, po ti e një kohën televizive më shumë, se sa së kusht tjetër. Në fillim të intervjisës, unë të thash, je i sigur që ke lindur nga në tropoja, po jo? Po mi. Sepse ka disa mishë të tu, nuk e të betohem janë mishë të tu, që thonë që ti në fakt duhet kesh lindur në përmet. Kjo është surpriza e fundit për sot, Alban Musa. Shia. E po bëjmë një video për Alban Musën të mirën e nonës. Asa i mirë që është, është aq i mirë, moj Eriona Rusi, sa që prindrit duhet a kënë gjizun përmet se nuk ka lidhje me tropoja. Po fare, fare. Aq i mirë është, sa kujdes Eriona Rusi, sa çdo gru që e ka taku, është bërë pishman për burin që ka marë. A mizere që janë ta. Dore dhe demi mizere. Nishtë vjetër, nishtë mirë, nishtë vjetër. Alban Musa, po të them publikisht të takova, kem punuar me ty, nuk jam për pishman për burin që ka marë. Jo, jo, se dhe bërështi. Ishi pra jam unë, ishi. Ti ishi. Ishi. Shumë falimderit për humorin edhe për sinceritetin. Jo, më digjo pak tani, vetëm pak sekunda do të ta, falimderit shumë ty, e di korat e të të bëllim, falimderit shumë ty për këtë surpriz, për këtë emision, është hera e parë dhe mua nuk më përqenjë surprizat, por është hera e parë që ishin surpriza shumë, shumë të bukura, dhe falimderit shumë për gjithë punën që keni bërë, për ma përcuar ashtu si shduhet të përte. Në qëtë nëjësi, Alban Musa, Anisa, të mirë, e përcilin e një duar të një tjetë të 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 Lërgoni ju të dy, duaj pak, shihemi të shtunën e ardhshme. Shihemi të shtunën e ardhshme. Që të prezentusja më e lejë në top qeve.